Tubim dhe marshim për Palestinën. Shkaktari për këtë organizim është medalja presidenciale e nderit që kryeministri Rama mori në Izrael. Ndëshkon një popullsia e pafajshme palestineze. Kryeministri Po Rama ndëshkohet në mënyrë më të tmerrshme. Ne kërkojmë që të kërkohet falje, që kryeministri jonë të dorëzojë medaljen, të kërkojë falje dhe të mbetet në anën e duhur të historisë. I just came for Juma prayer and then I walked out and I saw the protest and I was so happy to see that Albania also supports Palestine. There's in London we do lots of protests as well. Kemi ardhur për të protestuar kundra gjenocidit dhe për t'i thënë kryeministrit që mos të flasin në emrin tonë. Që nuk jam me trup atje, po jam me shpirt që të ndihmoj. During this time, almost 2 years. I also see some small protests coming from different kind of communities, not only Muslim communities in Albania. So I'm happy that people are coming together to be on the right side of the history. So. Tubimi mblodhi dhe protestues që vinin enkas nga qytete të tjera të Shqipërisë. Ne jemi një grup prej gati 20 vetësh të indinjuar shpirtërisht, veçanërisht pas deklaratave të kryeministrit në Izrael, të cilët u organizuam nga Vlora dhe u nisëm së bashku. Kemi një vit e gjysëm që realisht nuk po flëm dot gjumë, në gati të depresuar nga çfarë po i ndodh vëllezërve dhe motrave tona në Palestinë. Mijëra komente vërshuan në rrjetet sociale me hashtagun "Jo në emrin tim", që mbrojnë Palestinën e që dënojnë gjenocidin që po ndodh në Gaza.